Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. Në shfaz është në fakt ky projekti për hartimin e fjalorit të madh të Shqipes, me sa di unë kështu e ka. Ritmet janë të shpejta, ne jemi si thua afër bregëzimit, në kuptimin po afrohemi në portin e mbritjes. Besoj që në fund të këtij viti pjesa më e madhe e shkronjave do të jenë online në faqen e Akademisë së Shkencave. Fjalori mund të them se është shumë i zgjeruar, domethënë do të ketë shumë më tepër fjalë nga çka fjalori të cilit ju referuat përpara 40 viteve, vitit 1980. Besoj do të jetë online, do të jetë siç thua i aksesueshëm, pra mund të përdoret nga të gjithë ata që do të kenë interes dhe do të jetë duke u përpunuar, duke u redaktuar, sepse puna për përpunimin dhe botimin e një fjalori është një punë që vazhdon gjatë, le të themi. Dhe unë besoj që nga viti tjetër ndoshta mund të printohen kopjet e para. Fjalori do të jetë shumë i vëllimshëm, të them të drejtën, pritet që do të ketë deri në 100.000 fjalë. Pra fondi i tij do të jetë jo vetëm fondi i leksikut. Më shumë se dy fish në raport me atë që. Më tepër se sa kaq, mendohet që dallimi mes 1980-s dhe ky që është duke u përgatitur tani nga Akademia e Shkencave do të shkojë deri te 60.000 fjalë të tjera. Unë nuk thash të reja, më kuptoni? Do të ketë edhe të reja dhe të tjera, në kuptimin që pas viteve 90, një pjesë e madhe e fjalëve janë zgjeruar, në kuptimin familja fjalëve është zgjeruar. Kemi pasur huazime, patjetër nuk duhet të vëmë duart në kokë për huazime, sepse gjuhët pasurohen, është një mjet, është një oksigjen për pasurimin e gjuhës, huazimi. Nuk flasim për fjalën e huaj, duhet bëhet dallimi mes huazimit dhe fjalës huaj. Janë matur me kujdes këto huazime sipas përdorimit dhe kriteri është përdorimi. Nëse ka një denduri të lartë të përdorimit, tashmë mund ta verifikosh këtë denduri me mjete elektronike, në kuptimin me databazat që janë krijuar, me korpuset, mund të themi. Desha t'ju saktësoj profesor që fjalorit cilit ju i referuat, që është ideologizuar, që mund të themi është mode vjetër, interesant ndoshta për një pjesë të moshës sonë, nuk është i vetmi që gjendet në internet, gjendet dhe fjalori vitit 2006 në një formë pirate, mund të them, por gjendet fjalori 2006 dhe ai është i aksesueshëm. Mjafton të klikosh fjalorthi.com dhe aty të del jo vetëm fjalori, por të del zgjedhuesi i foljeve. Do të thotë që edhe ai është një ndihmë shumë e mirë. Kemi folje për cilat edhe ne vetë si studiues kemi dilemë se si zgjedhohen, sepse folja në Shqipe ka një pasuri të jashtëzakonshme, do të thënë, ka forma nga më të ndryshmet dhe mund ta hetosh atë aty. Pra, shpresoj që të dëgjuesit do të jenë tashmë të njohur me këtë mundësi. Pra, mundësitë le të themi janë, nuk janë mundësi zyrtare, por janë mundësi të njerëzve që kanë dashur Shqipen dhe ata që duan Shqipen dhe ja kanë ofruar publikut këtë fjalor. Të 2006-s flas. Mirurime, kjo është lajme, në sigurisht do jetë një ngjarje e madhe. Po besoj, ngjarje e madhe për shkencën dhe për publikun, sepse siç i them studentëve, nëse kanë ndonjë disiplinë gjuhësisë që i ofrohet publikut, çdo individit publikut që ka interes, është leksikologjia, leksikografia që prodhon fjalorin. Kështu që besoj do të jemi shpejt në duart e publikut.